Në mblidhjen e kuvendit komunal të Ferizajt, sot me propozim të asambleistit nga vetëvendosja Brahim Osmani, u diskutuar për gjendjen e kompanisë pasërtia. Brahim Osmani tha se po mblidhin në nënshkrimet e antarëve të kuvendit për të thirrur seancë të jashtëzakonshme në të cilën do të kërkohet shkarkimi aksionarëve të kësaj kompanie. Kjo mbledhje do të mbahet më 7 maj, e cila është mbledhja e parë jashtëzakonshme për këtë vit. Gjendja në komunën tonë është alarmante. Ju e dini për shkak të gjendjes së mbeturinave në komunën tonë, nuk është vetëm në këtë vit, po thuaj se komplet në qeverisin e kryetorit Aliu është bërë bërlëg në Ferizaj. Proveç që është bërë deponi, po për shkak që kryetorit ka odheqë edhe ka bërë bërlëg. Ferizaj nuk është më qytet i posër, po është bërë vetëm një deponi në të cilën shumë i vetëm bërlëk në gjitha anët e qytetit, ashtu edhe në fshatra të komunës sonë. Por kjo është njëra prej tyre, që ka qëndrën të tjetra është për shkak se dojnë të falimentojnë kompaninë, e t'jo dojnë të nderave, shokve apo të ofshmit e kryetorëve që jaf ka premtuar. Si që dini, kompania pasërtia, edhe në raport të kërkimi postë të kalua, ka premtuar se do të ketë rritje të pagës për punëtorit e pasërtisë. Një gjë është vërtetuar edhe këtë ditë se kam pasur rritje vetëm prej 5.60 €, nëse nuk ka bëhem kështu, se kam parë në media. Është absurditeti i shkallës më të lartë kur komuna është aksionare kryesore të ndërmarrjes publike pasërtia të lëshoj kërcënime të ulta për shkputje totalisht ndaj qytetarëve për shkak se ka probleme prej menaxhmendit, mund të them pe kryeshefit, të aksionerët, e deri te drejtëria shërbimit publike, e deri te zyrja e kryetorit Aliu. Tashmë punëtorët po mbojnë greva pandashme. Edhe janë plotësisht legjitime në kërkesat e tyre, për shembull kur komuna e ka futur në buxhe kompaninë, mund të them pe komunës deri te kryeshefi, atje edhe menaxhmenti, që pagat e tyre janë rritur tashmë, me sa e pom edhe në media, janë rritur vetëm pagat e menaxhmentëve që janë aty, por jo pagat e punëtorëve të KRM pasërtisë. Asnjë fjalë nuk po e thojmë për trusin se çfarë ka mbetur, siç ajo ka premtuar punëtorëve që do t'ia paguajnë, pra duhet me pyet edhe ku kanë mbetur porët e trusit. Tjetra është si pasojë shkileve të kesh menaxhmentit sistematik atje në ndërmorje, që partit këtu e kam përdurën vetëm për të përvecuar, për të bërë punësime partijoke, për të përvecuar financiar mbi boza personale, që e kanë degraduar deri më në këtë nivel ndërmorjen, së ndërmorja është ofër falimentimit dhe së ndërmorja pasërtia nuk për i paguan punëtorët ashtu si që ka premtuar dhe si që kanë raportin e tyre të gënjeshtuar, po si që kanë qitë dje në publik. Të gjithë e dim, të gjithë vërtetohet se keshpërdorimet në pasërti janë të evidueshme, mbro, borxhin ndërmarrjeve publike me mbi €1 milion, asnjëherë nuk kanë ardhur dhe të raportojnë aksionerët. Tashmë është të domosdoshme që aksionerët në ndërmarrjen pasërtia duhet me u shkarku, për shkak që asnjëherë këtij kuvendit nuk i kanë raportuar dhe aksionerët janë zgjedhur nga ky kuvend, pra të propozuar nga ana e pushtetit dhe nuk ka ardhur të raportojë. Unë menaj që pas të diskutime, prapë se këtu nuk e kemi as drejtorin e shërbimeve publike që më në avonë sharime, prej shorjes në kovend është vetëm kërë ka orë për kretori, ka orë në sonë, së më nuk ka orë. Unë menaj që të paktën asë në kretori, së ka këtu, së a i arke zakonesh, bro e ka di që këmë këna me qitë tim diskutimi këtu, nuk ka orë dhe asaj këtu, a kretori më nuk vjen heqë heqë. Pro pas kësoj seance, me njerë do të thirëm seance një jashtëzakonshme, dhe juftoj edhe juve që më na mbështet për shkakimin e aksionerëve të ndërmarrjes pasërtia, për shkak se e kanë obligim me ardhë me raportu këtij kuvendi. Edhe antarët e tjerë të kuvendit reaguan për këtë çështje. Veruna Isaki, që në fillim të seancës, ka vendosur fotografi të mbeturinave në pjesën e foltorës e tavolinave të drejtorëve. Amire Gjepi tha se përveç problemit me mbeturina, rreziku qëndron edhe tek qend e ndacak. Ndërkaq Flamuri Strefi thot se kjo kompani ka humbur me mijëra euro.
pogat e punëtorëve pastërtisë nuk janë rritë, 4 euro e 60 cent nuk janë rritje. Prandaj ne si LDK kërkojmë që ky kuvent antarë që i ka votu për aksionar të shkarkoj tani. Tani më kemi hyrë në javën e dytë të grevës së punëtorëve, gjendja është jo emergjente, po do duhet shpallur gjendja e jashtëzakonshme, për shkak që situata është alarmante, një gjendje rëndë që ndrën në fshatra, për shkak që është java dy që nuk janë mbledhë mbeturinat, dhe tani në është shfaqur edhe një rrezik tjetër. Rrezikun e kemi nga qendë ndacak, të cilët po qëndrojnë afër mbeturinave. Dhe potencialisht ata mund t'i sulmojnë fëmijët duke shku në shkollë, kush do t'a bërë përgjësinë, a do t'a merë përgjësinë Arben Halili, apo kryeshefi pastërtisë, apo bordi që nuk e ka ndërmarë asë një hapë të vetëm. Më pak ta, që ka mëjnë bëjmë ne si kuvend komunal, është t'i shkarkojmë ata aksionerë të cilët asë një herë përgjatë këti mandati nuk kanë ardhë me raportu para këti kuvendi, e për cilën e kanë obligim ligjorë, ligji obligon ata me ardhë me raportu para antarëve të kuvendit, sepse kuvendi ka votu ata. Sa i përket pastërtisë, besoj që vitet e fundit kemi diskutuar shumë herë, edhe situata nuk po ndryshon. Dola pak për shkak të diskutimit të arjanit, ta bordi aksionarëve, në fakt është komisioni aksionarëve, bordi është tjetër, po tha që është dashmë na sjellë raportet. Raportet vjetore që ne kanë sjellë, mos harrojmë që asnjëherë aksionarët nuk kanë ardhur me i paraqit para neve. Domethënë vetëm dokumentet ne kanë sjellë. Përveç raporteve që na kanë ardhur vjetore që janë të kompanisë, asnjë raport tjetër nuk e kemi pe komisionet aksionar për veprimet që ata i kanë marrë. Kemi një bilanc negativ 30 të fundit me miliona euro minus në këtë kompani dhe nuk kanë ardhur na tregu veprimet që ata i kanë marrë krahasisht kësaj situate. Drejtoria e financave se Sebahate Ajeti Sadiku ka propozuar vendimin për bartjen e mbi 1 milion eurove nga viti 2023 në vitin 2024, ndërsa drejtori i shëndetësisë ka bërë propozimin për daljen e draft statutit të qendrës së mjekësisë familjare në diskutim publik, teksa është diskutuar edhe për procesin e zgjedhjeve për kryetarët e fshatrave.